Ministria e Bujqësisë përforcon masat mbrojtëse ndaj rreziqeve që i kanosen tregut shqiptar me përpunimin e miellit. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti ka miratuar së fund me një udhëzim për parametrat e cilësisë së miellit dhe grurit, me qëllim garantimin e sigurisë ushqimore të bukës. Të gjithë subjektet që përpunojnë grur dhe prodhojnë miell në vend duhet të plotësojnë standardin e sigurisë dhe cilësisë. Subjekteve ju është rënafat për të përmirësuar standardet e prodhimit të miellit deri më 30 shtator. Ne do kemi standarde europiane të cilësisë së miellit, të cilësisë së grurit, të përqindjes së caktuar të proteinës, në mënyrë që shqiptarët të furnizohen me miell dhe jo me krumbe. Pra të gjithë operatorët duhet marrin masa, që duke filluar që nga fillimi i tetorit, ne do të zbatojmë rigorozisht standardet e reja të cilësisë dhe të sigurisë të grurit dhe të miellit shqiptar. Ky është një qëndrim i vendosur dhe i palëkundur. Ioni, si për marsit operatorët e tjerë, në këtë fush sa më shpejt kanë dispozicion një javë të zbatojnë standardet e vendosura tashmë të larta të cilësisë dhe të sigurisë, sepse këtë kërkon konsumatori shqiptar i cili nuk mundet të trajtohet ndryshe nga që trajtohet konsumatori europian. Ministri Panariti vizitoi sot një ndërmarje të prodhimit të miellit në Tiranë. Ai theksoi se çmimi i bukës nuk do të pësojë rritje, ndërsa rekomandoi përdorimin e grurit të vendas, pasi vlerësohet nga ekspertët për vlerat e larta ushqyese. Siguroi konsumatorin që nuk do të ketë absolutisht asnjë rritje të çmimit të bukës, si artikulli më i ndjeshëm për konsum nga shqiptarët. Për hir të vërtetës ka cilësi më të lartë sesa ai që importohet. Është një grur i cili edhe për nga karakteristikat e tokës dhe fara është me përqindje të lartë proteinike, pra ka vlera më të mëlla ushqimore, nutricionale, krahasimisht me grurat e importuara. Në rast se ne do të vazhdonin të hapnim portat ndaj grurit dhe miellit jo cilësor, atëherë ne do t'i hapim portën dhe abuzivizmit, sepse për të rritur përqindjen e proteinës, në mënyrë abuzive, shumë përpunues të grurit do të tentonin të përdornin lëndë kimike për të rritur ato vlera në mënyrë artificiale.